Eki po të kërkoja. A më thalë këta që ka ardhë vishë sori. Edhe? Po kjo? Se di, me ka haruar Dani. Shiko, Gjeni, më ke futu në një siklet që nuk di qatë thërë. Siklet? Siklet, me siklet, pse, si duke ty, nuk të duke të siklesh me gjithë kjo situatë? Gëzuar. Gëzuar, për kompanin tonë që së shpejtë do tjetë nëmëri një në Shqipëri. Shpresoj. Që ku në jetë më ty do të tako... Pse ma thua ti mua këtë? Pse duhet atë dion këtë gjithë? Shumë shpesh po vjen kjo, i sigur që do të marri thjesht kredi. Do më marri zemrën. Po duket sikur këtë kostumin ja ke marr babit borxh. Babit? Babit është kërë? Duket se ja këta kosarave. Pse?